Një tjetër denoncim është adresuar nga Levizia Socialiste për integrim në adres të krej bashkjaku të Tiranës. Si pas antarës e kruesis Erion Abidjo, infrastruktura e Tiranës është lëntërsisht në harez dhe rrugët janë në mëshirë të fatit. I emëruari në bashkin e Tiranës, Erion Veliaj, flet e flet pa fund në darit e ti publike për Tiranën policentrike, flet për infrastruktur, për zhvillim ekonomik e kulturarë flet për investime, të cila duhet jenë të një lojta në të 27 atë njësit administrative. Por, e vërteta e hidhur është që prerion vedijajnë Tirana fillon e mbaron të ksheshi Skanderbej dhe bulevardi dëshmorët e kombit që qepet e shqepet si qilimi i Penelopës për të zhvatur para. Antarja e kërësisë e Lëvizje Socialiste për Integrim ka prezentuar edhe pamjet e situatës në disa njësia administrative të tiranës, duke faktuar kështu i gjëndje në mjërueshme në të cilën ndodhen rrugët e krye qytetit. Si pas e përveç investimeve të munguara, pamjet dëshmojnë qartë realitetin e trisht që krye bashkja ku veliaj u ka servirur banorëve të krye qytetit, duke shkateruar rrugët me mjetët e tonajit rënd për ndërtimin e kullave të radhës.